Klubi I Shqiponjave është një organizatë në Kosovë që ju kushtohet dhe mirëpret në qirin e vetë pronar dhe ngasës të lojeve të ndryshme të motocikletave. Janë të dedikuar ndaj motos shokët për argëtim, siguri dhe dituri. Antarët e Shqiponjes e gëzojnë lirinë e asaj që I takoj një organizate jo profitabile, jo religioze dhe jo politike. Këto fjalë janë të shkryuara në webfaqen e motoklubit Eagles që funksionon në Prizren. Arsyeja që I kam ftuar antarët e kësaj organizate është që të flasim për një organizim të tyrin që po kështu organizohet në kryqëtetin e festivaleve në Prizren, është ngjarje që do të mbledh njerëz jo vetëm nga Kosova, e ata që vinë nga jashtë Kosovës e që janë shqiptar vinë me ndima për Kosovën, po kështu përpos që të marrin pjesë më 6 maj në Motofest në qytetin e Prizrenit që kësaj herë organizohet me moton Solidariteti dhe Integrimi Evropian. Do të kemë mundësi që bisedën të zhvilloj me këta dy antarë të klubit MC Eagles, Orhan Miftari dhe Ilir Shala. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Të flasim pra për Motofestin, për traditën, për promovimin e Prizrenit të kulturës dhe të shoqërisë. Zotëri Orhan, të nisi me ju, si e keni konceptuar dhe apo ju del ashtu si kur ju jeni bërgati, me qënë se tash më pak se javë kam betë? Po, realisht ne jemi shumë afër, në thëmë datës cilën do të organizojmë eventin e radhës. Eventin një kosisht do të ketë dy të quaj ashtu rrugë apo dy qëllime. Njëri prej saj është 12 vjetori I vetë organizatës tonë, motoristave MC Eagles në Prizren. Dhe e dyta është, qëllimi I dytë është mbledhja e motoristëve tjerë nga vendet evropiane të rajonit, e cila, dhe si që përmendet edhe ju, ka karakterin humanitar kësaj radhe në Kosovë. Por të folur për organizimin dhe për detajet, ndoshta Ilirin në ndimon, si kanë shku punë, si janë punë, qëfar do të ketë të tila nëngjari, se në fundit, vetë parakalimi motoristëve është një nëngjari që I për njerëzit kurios dhe dalin për t'i pa, është këndshme për t'i pa, edhe rezikshme për shumë njerëz që ta mendojnë vetën. Faleminderit më së pari për ftesën dhe për hapësirën ju I medialis që jep një klubi tonë MC Eagle. Rreth detajeve të organizimit, ashtu siç tha dhe kolegu, organizimi do tjetë në disa faza, kur gjithë na I kemi pregadit. Motët që I përmendët ju ma herët, që është siguria në rrugë, edukimi dhe gjitha ato, ne vazhdimisht promovojmë ato. Kanë përmendë dhe në emisionet të ndryshme kolegë tanë, që mbajtja e mjetëve të sigurisë, helmeta, dorza dhe veshje dhe gjitha, që I kanë përmendë ata jo një pjesë që ne I promovojmë. Në këtë organizim do të ketë motorist nga Evropa, që është klubi më I madh Eurobikers. Gjithashtu është vlen të përmendet është edhe Alba Motors, do të thonë shqiptarët që janë në Zvicër, që bashkarisht kanë organizu, dhe është një konvoj të aquj prej një numrit prej 19 kamionve, shkleperve që vinë me ndihma, që do të shpërndahen në Bosnje, që janë për momentin. Nga Eurobikers. Nga Eurobikers. Me 6 maj do t'jenë në Prizren, dhe do të vazhdojnë konvoj në Macedoni, në Ohër. Me 6 maj të djelen në sheshin në Prizren, do të ketë organizim me fillimisht mbledhjen motoristëve nga Prizreni, nga klubion dhe gjithë motoristëve tjerë, qoftë që janë e për klube, qoftë dhe motoristë lirë, do të pritet Eurobikersat kur të vinë dhe nga kufiri do të jetë një parad që vlenë të thuhet do të jetë shoqëruar nga policia e Kosovës. Dhe ata kanë motora, që do të thonë ata do të jenë me motor, do të thonë të shoqëruar nga ata, do të parakalojnë, na kanë ofruar ndihmën e sigurisë dhe sigurimin e rrugës, që ai parakalim do të vjenë me një spektakl që do të vjenë deri në vendin ku është në sheshin në Prizren. Aty do të ketë parakalimi dhe do të jenë, domethënë, gjithë të ftuarit, gjithë qytetarët apo vizitorët që janë aty, do të shohin se çka ka ndodhur. Neve do të mbahet një fjalëm nga kryetari I klubit, nga gjithë pjesëmarrësit dhe nga Eurobikers që do t'i tregojnë, ne I shfrytëzojmë atë si
promovim të vlerave, promovim, do më thonë, do tjetë ajo motoja integrim dhe solidaritet, njëkosisht dhe vedisim që gjithë tjerit shohin, nuk mos në shohin si të rrezikshëm në rrugë. Ti promovojmë ato vlera që motorët janë pjesë e komunikacionit, ta sensibilizojmë opinionin që të respektohet në ngasje, që motoristat mas pari tjenë të pregaditun vetë, po dhe nga tjerët, nga pjesëtar tjerët të komunikacionit që tjenë të respektum. Dhe kjo gjithë kjo organizat nuk është pun një ditorë, është aktivitet i vazhdushëm, që neve e zhvillojmë jo vetëm në kohën kër ngasim motorët, po në edhe gjatë gjithë vitit neve bashkëpunojmë, takohemi, kemi vende ku rrim bashkë, mendojmë për plane dhe për projektet ndryshme dhe format se si t'i sjellim, sikur edhe kjo që është. Shumë bukur e përmendi Iliri këtë po e nxjerr tashun mos respektimin si pjesëtar barabart në trafik të motoristëve. E ndjeni kështu? Sepse u tha, motoristët shihen pak si të rrezikshëm në komunikacion. Jeni të rrezikshëm? Absolutisht nuk jemi të rrezikshëm për komunikacionin, për kundrazi ato që parafolsi e tha. Është vërtet, është masa e vërtet respektimin nga gasi tjerë a pjesëtarë të komunikacionit, si edhe ne. Faktikisht, ne si motorist, thjesht nuk jemi të rrezikshëm, respektojmë regullat, të gjithë jemi të pajisur me gjitha pjesët për cilëse tonat, sigurisë, mendojmë për sigurinë të tjerëve, po ashtu në trafik, nuk do të thotë që tek, ne jemi nga së në dy rotë, dhe mund bëjmë. Një motor të shkonë për anësh, me një shpejtësi bukur të lartë. E vërtet është, nga njerë është thjesht një adrenalin, e cila kalon, është adrenalin momentale, mirë po, prapë se prapë, ne si klub funksionojmë shumë mirë në këtë drejtim, antarë tonë janë shumë të, mund të thejmë, jemi shumë qetë dhe gjithë antarë cilët posedojnë këtë jelekën që ne e kemë, do të së parë të mendojnë për klubin, për shkak se vetë prezentimi i se cilit motociklist, se cili bartë, apo është antarë i këti klubi, do të mendojnë për klubin e saj, për arsye se ne do të dalim në opinion, apo në trafik, si njerës cilët të jemi të kulturës së motoristëve. Thjesht, se cili antarë e ka këtë përgjësit në vete. Pra, ekziston këtë kodi i sjeljes? Kodi i sjeljes, organizata jonë, apo klubi jonë, ka një strategji, ta që një dokument dvetin, sajnë, se cili antarë du të respektoj. Ka një dokument cilin një ne jemi të regjistrum, një status t'il, dhe me thonë, jemi një organizat, e regjistruar si organizatë qeveritare këtu në Kosovë, edhe i kemi natyrisht gjitha kodet edhe njenet cilët se cili antarë duhet t'i respektoj. Kam të quar, kam pas mundësit një herë, dy herë të flasë edhe me antarë të tjera klube të motorizëve, po kështu, që të njëta të fjali thonë, për këtë kodin që duhet të respektuar nga antarët të tyre, kur do herë kur janë në motorë. Po. Edhe në kohën e tyre të lirë. Pa tjetër, kjo është një... Edhe po doli në njërë private. Më thonë, gjithmonë, se cili antarë e ka parasysh që edhe nëse del pa i letë, dhe më thonë, në atë aspektin po dal vetë, dhe më thonë, me vetë dëshiren, do të mendoj, dhe më thonë, që mës të kryoj shqetësime në komunikacion parasysh se është antarë një klubin. E jeni një komunitet shumë interesant, jo vetëm Kosovë, në nivel globale kam përshtypjen motoristët. Pra ndaj e kjo ndjenja solidaritetit, po shpërfaqet edhe me ardhjën e evropianëve, diku rrëth 100? 120, pritë dyku 120 motoristë vinë nga vendet ndryshmet Evropës, në veçantë nga Gjermania, Zvicra, Kroacia. Ka dhe shqiptarë aty? Kemi edhe shqiptarë. E përmendi ma heret i lirë që kemi Alba Motors, që është një organizatë shumë e madhe në Zvicër. Është klub cilim dhe shqiptartë në Zvicër, e që janë motorista. Një prej organizatave shumë serioze dhe shumë bashkëpunuse me organizatat tjera motoristëve në Evropë.
vlen të përmendet që jemi vetëm klub në Kosovë që jemi antare e Eurobikers, dhe më thonë, a ne kemi punu në drejtim që t'jemi edhe pjesë e bajkerave të Evropës. Kjo do të thotë që reprezentimi ynë nuk është vetëm reprezentim i MC Eagles të Prizrenit, është reprezentim në nivelin kombëtar të Kosovës. Vlen të përmendet edhe ajo që ne marrim pjesë në shumë eventet ndryshme, si në rajone ashtu edhe në Evropë, edhe në përvendet evropiane. E si a bëni për vizat, herë një herë? Kjo ishte pika tjetër shumë deshta me përmend, është vërtet që ne me vërtet ballafaqohemi me këtë problem, shumë thjesht ballafaqohemi. Ne thamë që dëshirojmë, motoja është solidariteti, që është edhe pjesa humanitare e klubit tonë, po dhe integrimi evropian. Çka do të thotë kjo që neve nuk shkojmë vetëm në njërë individuale që të marim pjetë në një vend. Neve të shkojmë të prezentojmë vendin tonë. E kjo është me dërtit problem për ne. Vizat është një problem i madhë për gjithantarët e klubit. Tani në radhë është një event në cilë do të organizohet në Kroaci, që është tash kemi fillu përgatitjet me mund me gjithë mundësit sa ma shpeta marrë dhe rritë e vizat. Kjo me të vërtit është shumë problem. Për ndryshe, dhe me thonë, liria lëvizjes në për Evropë e motoristë është shumë e kufizun nga anë ajo, për ne. Absolutisht, dihet, për shumë kë. Për shumë kë, për qashtë. Për gjdo sferë, absolutisht, është telashe, më të vërtet shumë e madhe. Por, prapo përmend këtë mënyrë se si funksionon komuniteti i motociklistëve në të gjithë botën, ndjenja afërsisë me njëri tjetërin, një komunitet tipik, e përmende edhe thash në fillim që kjo ardhje e evropianëve këtu me motora ka edhe kuptimin humanitar. Qëfar vje dhe ku shkojnë kjo pjesa që është destinuar për Kosovën? Pjesa e destinimit të ndihmës humanitare është do tjetë në Spitalin Regional të Prizrenit, ku janë pajisje spitalore që do t'i dhurohen Spitalit të Prizrenit. Më thonë edhe aty në atë event do t'jetë tiftuar edhe drejtoresha e mjekësis apo e institucionit që përfaqëson, drejtori spitalit, dhe kryesisht janë të grumbulluar nga Eurobikersat pajisje që do t'i shfrytëzojnë, do më thonë, për të smurit në Spitalin Regional të Prizrenit. Po ajo që tha dhe kolegu që na pytët dhe ju që të flasim drejt asaj kur edhe një motociklist del vetë. Gjitha tona që tha t'ju adrenalinat kur eshin i dikon që kalon shpejt. Pikrisht është kjo që ne mundohemi edhe gjitha ta që janë që kalojnë vetë dhe do më thonë që për të ullur rrezik shmërin, për të rritur sensibilitetin edhe afërsin me njën i tjetrin që t'jen të pregaditur në rrugë, që t'jen të pajisën me pajisje, që të respektojnë komunikacionin, më, do thënë, gjithë këto motën që e ka klubis, këto vlera që i promovon, ne jemi shdo ditë ma ofër me gjithë motorist, me gjithë atajem, gjithë mirë së ardhën, do thënë, një kësë shfrytëzojmë edhe me djumin tuaj që t'i ftojmë gjithë motorist që janë të pambarun, që janë e për klube, t'jen pjesë asaj festet, do t'ket edhe muzikë, do t'ket argëtim, do t'ket organizim, parakalim, gjithë kanë mundësi të njofi njën i tjetërin, dhe jemi t'hapën për ato, jemi t'hapër të bisedojmë. Festa do t'hapët qysh të djelen në mëngjes, plasim normal, jo nga ora 10 do t'ket njerës që vinë, dhe do t'vazhdojnë, që jemi edhe si klub të pajisën gjithë me lejet edhe për organizim të eventit, ju përmendën që do të kemi edhe siguri nga policia, kemi mbështetjen edhe nga Drejtoria e Turizmit në Prizren. Gjithashtu i falimderojmë gjitha ta sponsor që na kanë mbështet, që janë njerëz privat të biznesit, që na kanë mbështet për këtë event, që do të na bëjnë më të lehtë realizimi, se duhet parasysh që ka kostën e vetë. Pa tjetër, që organizim ka kosto? Njëkosisht bëjtirje dhe institucionet, se dhe pak maherët ndoqë që me misionin tuj, Ministria e Kulturës dhe gjithë këto që tjetë ma ofër nesh, në këto
që le të na përcjellin se neve nuk bëjmë promovimin, nuk bëjmë promovime personale, bëjmë ashtu si tha kolegu, bëjmë promovimin në aspektin më të gjan. Domethënë ne prezantojmë gjithë motoristët, prezantojmë vendin ton, prezantojmë kulturën ton të Prizrenit, të Kosovës. Domethënë ky është qëllimi primar që neve dojmë të jemi shumë afër. Që të shkojë gjithçka në rregull. Pra, po kuptoj që pak a shumë në aspekt financiar nuk i pas këtë punë shumë mirë për këtë organizim. Jo, bash. Po na vinë ata që po na ndihmojnë konkret në këtë rast. Ashtu është. Kemi mundësi bile një drek. Ashtu është. Po presim, ende nuk është vonë, ende nuk është vonë. Po shpresojmë që ta përcjellni mesazhin edhe nga televizioni juaj. Nga televizioni. Neve kemi arrit të mbledhim disa fonde. Po nuk janë të mjaftueshme në bazë të projektit që edhe të parapan Kosovës që i kemi parapan në projekt. Ne duhet t'i presim këta mësafirë, e sidomos këta të cilët vinë nga Evropa. Ne duhet t'i akomodojmë ata dhe duhet nga mi organizohet dhe një drejk për ta. Shumë normale. Siq edhe vendet tjera në rajon, edhe Bosna, edhe Maqedonia, veç ka siguru shumicën, më thonë. Nërsa nga ana jonë, edhe ne jemi afer, mirë po institucion, nëse flasim për institucionet qëndrore, nuk kemi ndë një mbështetje nga institucionet qëndrore, po nga ato lokale, aqë sa ata kanë atë mundësin e vetë kemi, dhe më thonë, diridiku për kraje. Bizneset private po ashtu në puna qëndrojnë afër, po mundomi që të t'i mbledhemi këto fondit cilat, po edhe neve si antarë, si cili antarë në një mënyrë është obligu të asjel nga një sponsor. Faktikisht, unë edhe ma heret e përmendem, neve funksionojmë si një tërsi, jo si një person, ose si një individ, mirë po si tërsi mundohemi se cilit të kontribuojnë në njërat ndryshme, qoftë cilë ndo një sponsor, qoftë të kontribuojnë vetë me fondën, basi edhe për ne nuk është shumë e letë, nuk është edhe një sport shumë i lirë për të mirë mbajtë. Mirë po për të dalë sa ma mirë në skenë, një po mundohemi që të bëjmë maksimumin që gjithka të shkoj ashtu si që që nga ka hije neve. Ju e keni edhe faqen të ujnë në Facebook, që me qënë së sot është të martë, dhe të jelen ka kohë. Në Instagram. MC Eagles. MC Eagles. Mundën gjitha ta motordashësit që ngasin dhe që nuk ngasin, mund t'i përcjelin ato, dhe aty mund t'i shofin gjitha ku kemi marrë nga pjesë dhe gjithë. E mira është që, ashtu si sta dhe kolegu, na gjithë funksionojmë si një grupë dhe kemi një respekt shumë të mirë në gjithë regionin. Në thonë, neve kemi pas vitin e kalum, kemi pas disa motorist për fatë mirësit që kanë pas viza, kanë bo një tur në për Evropë, që kanë qenë të pak në numër, po dëshira ka qenë më e madhe që tjetë në numër shumë atë madhe. Dhe kanë taku njerës të ndryshëm, organizatat të ndryshme që neve prezentojmë që edhe është motoja që neve të tregojmë që kemi kulturë, që jemi një vend që duhet integruat, jemi një vend që dim të respektojmë, dim të ngasim dhe t'jemi pjesë dhe sporteve, t'jemi pjesë e çdo organizimi të mirë fillë. Sidomos Prizreni ka dhe një kultur të atil, Prizreni ka një atmosfer të atil, besoj që e djela do tjetë shumë atraktive për gjithë sportdashësit, dhe keni kalan, e keni shatërvanin, e keni motoristat në ditë gjitha, keni motoristat, do të rrot një show edhe nga anaj artistve, do tjetë edhe një show me motor, më thonë, do tjetë gjithaj sensibilizim është me një qëllim të vetëm. Dhe gjitha ta të ri që në shohin, gjitha ta fmi që në shohin që të din që duhet tjenë të pajisun, duhet të kenë respekt për në komunikacion. Dhe një kësisht të shfrytëzoj rastin për ngjarjen e fundit që ka ndodhë për familjen të shprejmë ngushëllime në Prishtinë, të shprejmë ngushëllime tona si klub dhe si individ, dhe të lusim që mos të ndodhë mo, dhe këto janë një disa arsye që neve në rënqetin kër i shofim, po dojmë që të sensibilizojmë opinioni dhe nga sësi tjerë të veturave, të kamionve dhe gjithë këto që tjenë shumë të kujdeshëm, po një kësish gjithë dhe motorisë se janë të kujdeshëm dhe tjenë që këto raste mos të përsëritën ma, që këto të raste të jenë në hares, ndërka që të respektohen gjithë në komunikacion dhe tjemi gjithë pjese barabarta, ashtu si që i parashe ligji, rruga dhe gjithë ato. Ne jemi pro dhe do të mundohemi çdo ditë
për çdo ditë, çdo vit do të mundohemi që të jemi sa më afër gjithë këtij sensibilizimi në klubin ton vlen cekët që gjithë ata që janë kemi edhe instruktor të motorëve, kemi edhe mjeshtër, kemi edhe të gjithë sferës gjon që bëjnë edhe, domethënë sensibilizojmë më sport dhe ata antarë që vinë, kur i shohin rrugë, ju flasin se si të ngasin, si të mirë mbajnë, si të jenë rregull, që të jenë rregull me frenat, të jenë rregull me pajisjet, helmetën, dorzat, të gjitha ato të jenë të përgatitur për rrugë, po njëkohësisht dhe të respektojnë atë kur shfaqen me momentin në daljen në rrugë. Gjithsesi që po, Prizrenin do ta keni të mbushur me vizitorë, se të tjelave zakonisht ashtu mbushet. Kësaj herë e enkas edhe për festën e motorizve. Shumë suksese, nuk po them jam i sigurt, por ka gjasat më dha që do t'jem atje për t'ju pa nga afer se këtë organizim. Shumë suksese. Faleminderit për ftesën dhe një. Mishë nderuar, pata knacin që zhvilloha këtë bised me dy antar të klubit motorizve Eagles nga Prizreni që organizojnë Motofestin më 6 maj, të dielën që e presim tani, edhe ju mund t'jeni atje për të parë se çfarë po nxjet. Gjithsesi në këtë qast mbetet falenderoj ata që reklamojnë kuadër këtij emisioni duke na ndihmuar që të kemi gjendje mundësi të jemi para jush çdo ditë nga hëna në të shtunë.